ndonjë gjë në shtëpi, për shembull, ndonjë mask me këto, çfarë mund të na ndodhe në shtëpi? Mund të kemi për duart, për të krijuar diçka, qoftë edhe për fytyrën, qoftë edhe për duar. Tani unë në fakt për të bërë më të lehtë një çik edhe punën time, që të jem shumë e sinqert, por edhe të pacientëve, kam bërë një diskutim me ta ose një bashkëbisedim, të cilin e kam hapur nga Instagrami i klinikës time dhe bëj çdo ditë në orë 5. Kjo ka rezultuar në fakt një punë shumë e suksesshme, sepse aty ka shumë pyetje. Dhe pyetjet që ju po më bëni tani janë pyetje që vajzat dhe djemt i bëjnë rregullisht. Okay. Unë nuk do të thosha, duke qenë mjeke, dhe nuk do të isha dakord me maskat në shtëpi, por në qoftë se njerëzit duan të vënë për shembull fruta dhe zarzavatet në lëkurë, okay, le t'i vënë, ato janë të shëndetshme. Nuk jam kundër këtyre, por unë nuk di të them se si mund të bëhe një maske t'il, ose se si mund të bënim neve, alo? Po, jo, jeni në linjë, po, ju dëgjoj. Se më ndodhi që më ndërpren për momentin. Dhe nuk di të them një lloj maske si mund të bëhet në këto kushte shtëpie, sepse unë në fakt rekomandoj që maskat kur prodhohen, maska që janë dermokozmetike, ato janë të përgatitura në mënyrë të tillë që lëkura jonë t'i përthithit. Në lëkurë nuk thithet gjithçka, sepse ajo ka një shtres hidrolipidike, dhe themi ne dermatologët, e cila nuk lejon që në atë shtres të përthithet gjithçka. Pra, duhet të krijohen disa lidhje kimike, të cilat të ndihmojnë përthithjen e këtyre elementeve. Por do të thosha që në këtë periudhë, meqense është një periudhë kur njerëzit kanë më shumë kohë të merren me veten, pse jo, le të bëjnë më shumë përkujdesje gjatë trajtimit të fytyrës, qoftë edhe kur vën një krem të thjesht, tani kanë më shumë kohë për shembull të bëjnë një çik masazh në fytyrë, në rast të kundërt me rrudha gjithmonë, dhe mund të trajtohen, domethënë duke u përkujdesur në këtë mënyrë për veten. Të përdorin kremrat ose qoftë maskat që ndoshta i kanë bërë prej shumë kohësh dhe nuk i kanë përdorur, mund t'i përdorin gjatë kësaj periudhe.